Horoskopi ditor 7 janar 2024. Parashikimi astrologjik i yjeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi, do të jetë e pamundur të përmbaheni me natyrën e apasionuar. Hidhini energjinë në ndjekjen e një partneri i cili është i mundshëm duke filluar një biznes ose për të zhvilluar një projekt kreativ. Rutinat e mërzitshme mund të largohen. Demi, puna me një partner do të rrisë produktivitetin tuaj ashtu sikur se funksiononte edhe për dashin. Ju keni tendencën për të mos ecur në çështjet praktike. Me ndihmën e mikut tuaj më të mirë apo dhe të dashurisë, do të jeni në gjendje të shfrytëzoni çdo mundësi për frymëzimin tuaj. Binjakët, shkuarja mbi dhe për te i thirrjes së detyrës do të përmirësoj perspektivat tuaja të punës. Mbështetja e kolegut ose kryerja e punës jashtë titullit të punës tuaj këshillohet fuqishëm. Qëndrimi pozitiv do të shpërblehet. Nëse jeni të papunë, do të jetë momenti dur për të marrë një ofertë. Gafordhja. Hyrja në një garë do të jetë për sfidë mirëpritur. Është e rëndësishme për ju të provoni aftësinë tuaj ndaj atyre të njerëzve të tjerë të talentuar. Edhe nëse nuk fitoni çmim, do të merrni reagime pozitive. Njerëzit që vlerësojnë stilin tuaj unik do t'ju paguajnë për projekte. Luani, fundi një marrëveshje pronësie do të rrisë begatin tuaj nëse dikush ofrohet për të blerë një pjesë të tokës, pranojeni ofertën e tyre. Do t'ju kërkohet që të nënshkruani një marrëveshje në një orar të përshpejtuar. Megjithse ju nuk do ta vlerësoni nxitjen, duhet të punoni më shumë për të përmbushur këto kërkesa të parapërcaktuara. Virgjëresha, binduni një impulsi për të blerë një ofertë bujare për dikë që është në telashe. Marrja e një pushimi nga puna për të ndihmuar dikë që të shërohet nga një sëmundje ose që mund të përmbush disa detyra do të jetë tepër e dobishme. Ju keni qenë gjithmonë një person i orientuar drejt shërbimit. Pas bërjes së këtij veprimi të mirë, jepini vetes një shpërblim. Peshorja, një punë me pagesë të lartë vlen të ndiqet. Duhet i nështrojeni një procesi të plot të verifikimeve të testeve që testojnë durimin tuaj. Ky proces i intervistimit është një test, duke treguar se mund të qëndroni të fokusuar në situata stresuese, do të kaloni me njëherë provën. Të punoni për një kompani bujare, do t'ju kryfrymëzoj më shumë për kreativitet. Akrepi, nuk ka qenë kur një kohë më e mirë për të promovuar agjendën tuaj. Zakonisht, preferoni të veproni nga prapa skenës. Nëse doni të arrini lartë, atëherë duhet të vini në qendër të vëmendjes. Programoni një takim me agjendë të cilët kanë një ndikim. Shigjetari, puna prapa skenës do të rrisë produktivitetin tuaj. Ju jeni një krijesë shumë shoqërore e sociale që gëzon nderim dhe respekt nga kolegët. Rezistojni tundimit për të qëndruar në frigoriferin e ujit apo dhe pagesën e cila do të jetë pjesë e kuzhinës së zyrës, ndërkohë që duhet të grumbulloheni në punë sesa të qëndroni mbi tavolinë. Sa më shpejt punosh, më mirë është. E njëjta gjë sugjerohet për Bricjapin. Miqtë ngushtë do të jenë ata që do ju ndihmojnë të kuptoni disa ndryshime që duhet bëni në botën profesionale. Mos hezitoni të telefononi një personit për të kërkuar disa favore. Nëse keni hezituar të ndani burimet, ndryshoni sjelljen tuaj. Sa më bujare të jetë sjellja juaj, aq më lehtë do të jetë për të marrë ndihmën që ju nevojitet. Universi është burimi bolloku të pafundëm. Çfarëdo që të jepni do të kthehet 10 herë. Ujori, kërkoni të gjeni një punë për të gjithë të tjerët që mund ta dëshirojnë atë, por edhe nëse konkurenca është e ngurtë, ju do të jeni në gjendje të uleni në këtë pozitë. Është një çështje të treguarit të talentit tuaj gjatë procesit të intervistimit. Bisedoni me dikë që ka shumë përvojë në punësimin e stafit. Ata do t'ju japin disa këshilla të vlefshme dhe të nevojshme për të bërë një përshtypje sa më të mirë. Peshqit, marrja e pagesës për dhënien e ekspertizës tuaj ka për t'ju fuqizuar. Jeni gjithmonë, duke qenë se jeni gjithmonë i turpshëm, do të keni gjithashtu pohimin për veten. Kjo ju ka lejuar që njerëzit më pak të talentuar t'ju eklipsojnë personalisht, por dhe profesionalisht.
Merni frymthell dhe gërhisni sa më shumë të mundeni në ëndra tuaja për mos të dëgjuar kurrë fjalët e tjerëve, as edhe në ëndra. Kështu që sfidoni një propozim që është i mbushur me probleme. Sugjeroni alternativat më të mira për veten tuaj.